U zgjodh 20 shkurti për të nisur ditët e kujdesës në vend. Akti i rrëzimit të shtatorit të diktatorit Enver Hoxha, 32 vjet më parë, simbolikisht mbyll regjimin totalitar shqiptar e nis të reflektohet mbi krimet që u bën. Por si dhe në vende të tjera të lindjes, simbolet e diktaturës ran, por pasojat e diktaturës nuk është se u sqaruan. Synimet tona më shumë afatmesme se afatgjata për një memorial të viktimave të komunizmit tonë në Shqipëri që besoj se është me të vërtetë i nevojshëm. Një panel diskutimi me të ftuar diplomat, historian e artist përballi gjatë ditës së parë të kujdesës të shkuarën totalitare, duke e krahasuar me eksperiencat e dhimbshme të vendeve të tjera dhe mësimet e pamara para rastin e luftës në Ukrainë që ende vijon. Agresioni rus kundër Ukrainës po vazhdon prej më shumë se një viti. I besoj ju jeni informuar për fatalitetet e shumta të civilve, ku përfshin edhe fëmijët. Totalitarizmi, diktaturat dhe këto regjime faktikisht i lan shoqërit plot traumë. Kujtimi i lejon të shërohet një shoqërie, duke ditur se ku kemi qënë dhe ku duam të shkojmë. Ndërsa paraditën e sotme u çel pranë Muzeut Historik, ekspozita fëmijët pastelave, për të kujtuar pasojat e krimeve të diktaturës ndaj fëmijëve, ku sipas statistikave të mbledhura, vetëm në vitin 1969, numri i fëmijëve të internuar nën 16 vjeç arrinte në 830. Një prej tyre është edhe Ilir Qullaj, i cili lindi në internim në kampet e Lushnjës. Ishin me ishte shumë fëmijë të vegjël. Shumë fëmijë. Ndjej uria te fëmijë. Ndjej uria në ato vite. Si ju trajtonin ata që ishin jashtë kampit internimit? Me përçmim. Keni parë fëmijë të vegjël në atë kamp, ndoshta dhe të ndronin jetë? Po. Në vitet e para tregonte babai, un kam lindur 68, aty ndronin jetë fëmijët. Ka vitet 58, 59, deri në 67 kanë qenë në këneta të bufit, kanë qenë me ujë, në ujë. Dhe aty ku vdisin, aty varrosin, është një kanal i madh në Tërbuft. Ndërsa Gjirqani, arrestuar në moshën 16 vjeçare, ka vuajtur dënimin për 5 vjet në burgun e Qafbarit, ai kërkon që krimet e diktaturës të njihen si pjesë e historisë. Po këtu duhet jetë në vëmendjen e medjave, në vëmendjen e historianëve, në vëmendjen e klasës politike e cila e ka ignoruar, le të themi, në rastin më të mirë nga pavetia dhe në rastin më të keq me dashje, rishkrimin e historisë. Deri në 28 shkurt, Instituti për Demokraci, Media e Kultur, Instituti i Studimeve të Krimeve të Komunizmit dhe Fondacioni Konrad Adenauer do të mbajnë një seri aktivitetesh për të sensibilizuar opinionin publik mbi regjime totalitare.